Në shumë gjarje ndërkombëtare, prania apo mos prania njerit shkakton reagimin me nervoz të tjetrit. Por në marketin Viva Fresh në lagjën Mati 1, flamuri i Kosovës dhe ai Serbisë qëndrojnë krah njëri tjetrit në të njëjtin raft. Vendosja tyre në bazë të origjinës së produktit që shitet është bërë obligueshme për shitësit. Edhe këtu janë të vendosur disa nga flamurit, ku tregon origjinën e produktit. Në rast të mos përfilljes së vendimit, inspektorët janë aty për ta bërë punën e tyre. Njëjtë ndodhi të hënën, kur inspektorët e Ministrisë së Tregtisë dhe Industrisë e nisën javën e punës duke inspektuar markete dyqane ushqimore në për Prishtinë. Menaxhere, vendosja flamujve bazuar në uzimin administrativ, duhet të jetë 1 cm afër çmimit dhe nuk guxon të jetë më vogël se 2 cm lartësi dhe 4 cm gjatësi. Kështu që ku janë vendosur në onën e djathtë, mundeni pak çmimin me shtyrë makëndej edhe me vendos në onën e majtë. Gjatë ditës së sotme inspektorët kontrolluan edhe në marketin Meridian, edhe ky në lagjën Mati 1. Në këtë market, inspektorët nuk hasën në probleme të mëdha, pasi që, si pas tyre, marketi ka përfillur udhëzimet dhe ka vendosur flamojt. Më 26 dhjetor të vitit të kaluar, Ministri i Tregtisë dhe Industrisë, Endret Shala, kishte nënshkruar udhëzimin administrativ që urdhëron marketet të vendosin flamojt si pas origjinës së produktit. Një hulumtim në tregun e Kosovës nga ekipi Jeta në Kosovë ka treguar se ende nuk ka mbaruar shenjizimi i produkteve me flamojt e tyre. Ky nën i ligjit ka hyrë për herë të parë në Kosovë edhe ka filluar të zbatohet nga të gjitha bizneset. Megjithatë, jo tërësisht, po ngadalë ngadalë po hyn në funksion. Është pak ndoshta më problematike se ç'duket. Po kanë probleme me vendosin e tyre, nuk pa ka, me gjithat ne po jemi në teren gati për dit, për mjë dhonë sharimi se cilat janë infrastrukturë ligjore për me vendosin të flamoj. Inspektorët tregojnë se vazhdimisht po qëndrojnë në teren për të veshguar marketën në lidhje me vendosjen e flamojve. Në rast se keni ndënjë të lashe dhe nuk mund të vendosni një flamur për shkak se nuk e dini origjinën ose që nuk e dini apo me vendosën bazë të origjinës apo park kodit, lirisht kontaktoni edhe neve, po edhe subjektin e parisë cili e ka importu produktin. Ai mund të më dhonë shënime më të qarta. Për çdo sen jem këtu me sqaruar, me dhënë sqarime se si duhet vendosur, çështë do të vendosur.